Dhe ja ku jemi pra bashkë në pjesën e kuzhinës, aty ku gjithmonë mësojmë recetat të shëndetshme. E di që të gjithë i duam buken pogače, por Lena sot ka vendosur buken pogače me kriju të shëndetshme me miell misri. Mirë se erdhe Len. Mirë se gjeta. Faleminderit shumë që kujdesesh për shëndetin tonë. Kam obligim moral me ta thonë çdo emision, sepse prej që funksionoj me dietat edhe me recetat tua, duke i kthyer në të shëndetshme, edhe ndihem më mirë me energji, po edhe pesh kom humb shumë ma lehtë se sa kur kom tentu hirave të kaluara. Kështu që kjo le të jetë si rrëfimi imi për të ndarë me tjerët edhe shembull. Ka pas shumë sukses. Unë e kom thonë sa herë që s'kohen kesa. Zgjidhje kemi për gjithçka. Najherë aty këtu tinga diçka. Po s'podallohen shumë të vogla. Vogla janë ato nuk çojnë shumë peshë. Unë thash Len që buken e dojmë, domethënë me ritme bukë, bukë të nxehta janë domethënë lezeti i shtëpisë, era e tëne. Po ja që kemi kthy buken dhe këtë kënaqësi në një bukë të shëndetshme. Po, të pas parasysh që dëshira ka që mote për buken, atëre vendosa që qatë pogače me lëngë që ojmë, me bu pogače të shëndetshme. Realisht që kena thonë sa herë që drithi për fibrat që i ka, edhe është shumë rëndësishme, nuk ka gluten, ndikon për shembull tepër mirë, sidomos te sistemi i tret, mielli i drithit përgjithsisht, çka do të bëjmë me miell të misrit. Kështu që në këtë rast unë doshta me bëj një recetë shumë shpejt. Fol edhe mielli që është një pjesë e miellit është e kemi thënë njëherë që është më e blume, edhe ky mielli i zakonshme që e përdorim kushte normale, kjo na mundson që një farforme me pasat ndjesinë e bukës pogače, po kjo me të vërtet buhet shumë e sheshme, edhe si e nxehtë domethënë është komplet si buka pogače, si pogaça që bojmë shpi me mielin e bardhë.